Mirë se po i gjejmë njëri tjetrin këtu pas mbledhjes së kryesisë së kuvendit, në të cilën vendosëm që t'i mbajmë 3 seanca të kuvendit të Republikës së Kosovës. Secila prej tyre besoj që është më rëndësishme se tjetra, duke pasur parasysh obligimet që kemi para qytetarëve të Republikës së Kosovës. Me këtë rast, seanca e parë do të mbahet më 23 prill, pra e njëjte prej orës 10, dhe seanca tjera do të mbahen të premten, një dedikuar kongresmenit Eliot Engel si seancë solemne, ndërsa tjetra me pika të renditditës, projekt ligje, marrëveshje ndërkombëtare, bordin e RTK-s, bordin e KPM-s dhe të tjera si këto. Në këtë mbledhje të kryesisë së kuvendit, të gjithë u pajtuan për rëndësinë e këtyre çështjeve, prandaj edhe do të veprojmë në përputhje me përgjegjësitë që i kemi. Siç e dini, janë shumë ligje të cilat janë duke pritur për votim në lexim të dytë. Prandaj me këtë rast ne në seancën e së ejtës do t'i procedojmë 10 ligje apo projekt ligje, më falni, që kanë kaluar në leximin e parë, ndërsa në seancën tjetër do të kemi marrëveshje ndërkombëtare siç e përmenda, por edhe bordin e RTK-s, bordin e KPM-s. Në mbledhjen e kryesisë së kuvendit, ne e dëgjuam shqetësimin raport me mos aprovimin e kësaj marrëveshje. Ne kontaktuam aty për aty me kryetarën e Komisionit për punë të jashtme dhe kuptuam që të mërkurën do të ketë një grup punues dhe pastaj marrëveshja do të procedohet në Kuvendin e Kosovës. Për shkak të intervistimeve që kanë ndodhur në Komisionin e Pavarur të Mediave, kjo çështje ka qenë e pamundshme që të bëhet gjatë këtyre ditëve, sepse siç e dini, një proces i tillë po zhvillohet. Prandaj presim që sa më parë Komisioni për punë të jashtme ta procedojë në seancën e Kuvendit.